Bartësi i listës Ne Zëri Popullit, Branimir Nestoroviq, deklaroi se edhe ai dhe bashkëluftëtarët e tij nga Lëvizja me të njëjtin emër sigurisht që nuk do të jenë asnjë koalicion dhe marrëveshje me Serbinë kundër dhunës. Duke shtuar, shihni çfarë po bëjnë tani pas zgjedhjeve, sikur po krijojnë atmosferë Majdan. Ne do të presim rezultatet përfundimtare, nuk do të hynim në koalicion me askënd, sepse për këtë u pajtuam në fillim, tha ai. Nestoroviq thoi se themeluesit e Lëvizjes, 11 prej tyre do të takohen dhe do të votojnë në këto ditë, kështu që do të shohim nëse mund të jemi përkrahas të paketës SNS-s dhe SPS-s për disa propozime specifike. Ne jemi opozitë, por nuk jemi opozitë për gjithçka. Nëse do të kishte propozime të mira në kuvendin e qytetit ose nëse Parlamenti Republikan do të voton të rezolutën për Kosovën e cila është në interes të shtetit, sigurisht do ta përkranim, tha Nestoroviq. Për kujtesë, në natën e zgjedhjeve, kur u shpallën rezultatet, Nestoroviq tha në një intervistë nga Selia zgjedhore se nuk do të hynë në koalicion në Beograd me Serbia kundër dhunës. E kemi thënë që atë populli dëshiron ta dëgjojë dhe është si vlerë të tijën, kështu e shpjegon Branimir Nestoroviq suksesin e listës së tij zgjedhore në zëri i popullit në zgjedhjet e Serbisë mbi 17 dhjetor.